Mbrëma shikues të ndëruar, po fillojmë emisionin si të nshosh në televizionin DTV. Dëshirojmë që t'jeni mirë, dhe t'keni kalu mirë këtë javë, sot është ajte, ha? Babe, ajte. Ajte, babe, da. Shi pak ja ka nisë, po shiu bereqet. Po ishala e danë me borë se shiu ndimen, ti e din me që shiu ndimen e banë jo bashkëshyret, e bora, edhe qëta mikroba, edhe qëto viruse shka janë, i largon ka pak, u gëzëshim ku pik e borë të nërë. Zahra kohë popullat ma e vogël, mik e nuk i përmanë ke kush qëto gripna, qëto sena, qëto kom të atakojsh, e vetë që shjetë, e ke valoj mirë visë. Antarët e familjes ka pak me do virusa, me do kudullën këta virusat, një ndresit, asë ka ndresi në boa. Edhe i kem shëqyrë doktor të mirë, i kem me një herbja që lojnë, se këtu i kanë bo edhe sezona. Sezona të i ndimen, thonë, ka gripna. Në pranverë, ku del asë kërkur si përmen. Se po del gjithë shka pej toke këtu, prej toke merën këtu barna i lache, pej. Pe i barishtave, pe i senove, pe i pishdu. Ishala koha që këtë dimen nuk në rënon vërt, se dimni me bo me rënu ju qka se dini, qka se një në moshtë tonën, dimni me bo me rënu vërt, është bukur të lyqe. Na e majmë manë me këti, edhe unë e majmë manë, ka që ka që boj ka akli sa dora, edhe lëshojke prej strehve e poshtë gatin tokë prej ke akli. Kur delëshim, kishim marak muskijat ka pake me boqës i fiskultura, si tri, kur ishim mrena kuqë si gjaki me dure, me krejtë, me oh, ka tonë unë atona, oh, ko ki mërdhi, bre, po pse delëshim, oh. Po, edhe nuk nga bishin fërt grimna, që arim i konë dhe matrina, nuk e kem bo e sapë fërt. Hebra Abdullah, në këtheve për mas do kuhë të këty në herit, ndimën, se o dimën i marsh me dru. E shkoj shumë malë, e valohi, kur u këtheshme të shpija, u vëzëshin thëmija, e bojshin aty gjam kretë. Gjam. Se të cilë i foqet matë kuqe, se shuë që, edhe asë grepë, asë kur gja, i në konë të furt atër, Abdullah. Të furt. E hishën mrele, e hongëshën bu kalamojt, e tomëll, e ushqimet, qëshën konë këty në heret, aj, ma me emrë, Abdullah, edhe da, a shovaj tërshën me do farë komputa që bëjë dhe në pashë. E me shtërën, e ushqim kualitativ, Abdullah, ta spedina, asë ka jem të hungra, farmishë jem të hungra, qaj në kamojt, Abdullah, njëve. S'ka përmen kush nëj farë gripi, mërë, se ka përmen kush gripi na. Si të cili ma ishnush e ma i kush se shu që kun. Tom li mirë, do la, mishi mirë, natyral për kejtu kun. I tërë ke nona, i prej ke rizë ka të hula, mëllat e i tërsh në furë të shovit, a i ma men. Po qysh nuk e ma. Dhe që qojshin kumëllat e gjithin aty, e se u dimni të piqa si a shovit, të piqa si farë qojnë atë mëllave, dordave, tonave. E pekmez, e djatë mirë, qaj e kunë, Abdullah. Me këtë dhatë... Qis në kalonë, në në gripat. Në gripat, po. Ashtë dhe këta pëllim pini të harqojnë, ashtë po. Ty i besë për najdojnë heshtë, ashtë. Dhatë pjellëshin kajanari, janë nëshin e dhej fundë shkurti, po qas mrazu bojke, e qas fështirë, që ku shkoj ke baba jam, ra me t'i pas shpirë, të shkoj ke të gjojnë, jam i këshyrë, që i ke maj e kur hishim poslom aty të ratë, në ato shtalla, në zetë. Shkoj gavli mi to, ushqimi mirë, kinxat. Si delë që prej aty, dojke me të plasë mrazi. E u koni farë lezeti, farë shyreti, farë pasha zotën, tash në me imi metë. A i kënu që ta që gjy ma të qajt qaj rusi. Tash në ashtë akatë, vlerën e vete, asje, po përmdo këtë si kur gjo,
kurzio, e qa si qaj ta shtu i pije, që si sene të i ble, që si ne për shto marketet, no, zdi shka e ka anë, shka e ka blen. Po lej se, mirë bëll, isha Allah, ka përcen dalim pran dherë, po marrë me emën të zotit, kush e ka risk, del. Po, po, del. A ngujmë na i lejmë shtu? E ngujmë, Abdullah, qyshja. Osmane, Serbia po planifikon sulmet e reja ndaj Kosovës. Këto janë alarme që duhet i marim shumë seriosisht dhe të veprojmë si parandalem në mënyrë që Serbia të mos lejohet më ta destabilizoj rajonin ton, ka thënë ajo. Mik, kryetari shtetit kur të thëtë që na imi të rrezikum, ajo dindi shka. Se i shkojnë informacionet, janë këto shërbimet dhe informimit që janë, po janë edhe këta ndërkomtar të që jepin sinjale që nuk janë gjana të shku bashkë në regullë. Kjo, në Parlament Evropian atje në Bruxelles, ja u ka të rekë vrejtin që ju ka thonë që na imi të rrezikum, se qata të bajnë, që janë edhe janë të planifiku. Unë e di me që mirë me shti panikë fërë, se na kem kërku ka pak luftë në me shti panikë fërë, po në ashtë atë dashtë Parlament Evropian atje me i përdorë të sene. Po na nuk mundëm na me thokë kojshisë më su përgadit ti me hinë këtu. Po të përgaditëm edhe na, e timit përgaditu në mirë bëllë. Po, nështë aty, jënë konkret Evropa aty, o dashtë, mi thonë atë fjallë. Musë së më pëlqej fortë për arsye se hini të populata një farë panike, që 2-3 ditë nuk ka kush tjetërtem, pej dje e sëtë nuk ka kush tjetërtem, veç imi të rëzikume, Serbia, po përgaditët e po hene, po banë të ashonjit e populata, pej politike o bardë populata. Na pidim që Serbia nuk mendon mirë për këtë vend, bre, mik. O poplin mi kur sypa. Vëllai Abdullaj Niva, këtë lajmë prezidenta që dha atje në Bruxelles, a ku ke. Po, nuk po më mërmene, vëllai Abdullaj, që koka që kë Serbia me hiksoj punës, i ko zgjedhjet e veta, i ko teloshet e veta, besa shpesh i ka posë dhe doha demonstrata në për Beligrade, nuk i koha se e punë bashkë. Po, presidenti a u lidhë me qato 24 shtaturit që e bënë ata henën këneje, në bënë në teloshe, në bënë probleme. Po, këtë e dinë Abdullah që Serbia është satelit i Rusisë. E Rusia ko që me përhopë, kësi farë kriza në për ku është pak ma hëlla, di ku është pak ma i brisht kësë situata. Mirë po, asgjin të Abdullah kur nuk i thuhet, më së mbroj. Së në thuti, sa në poshë njetë me drotë vretë. Po. E na, kismet për zuti, na që të jena në tërë këtu, në vend të në skim, ku shkujnë për këtuit, një hapë më skim ku shkujnë për këtuit. Dhe bolë, këna lëshunë, apë një shetë dhe këtu e këna rrugë dhe këna rrugë këtë teritar të unim, e nuk e kemë dërmen Abdullah. Asë me dollë për këtuit, asë me lëshu ma, asë një plomë. Se s'kem ka jamojna. E ajo që i ka rënët, edhe na i kem do ushtrije, do policije, do orën, besa do, në ta këtu, në edhe na. Po e drejta dhe furët sa unë në tënë, se na jem vend të unën, Abdullah. Spesullumujmë kur kanë, po peruim që të rëvend që na kam e. Mik, na e dim që krejtë rëndë skufini, aty ka bo baza ushtarake, në atë pjesën e nëjë ka ka të vetë. Sërbi se atë vetë e se ka? Se ka të vetë e nëjë. Se ka të vetë e nëjë. Në skufi administrativë, se e. Jo, po halona kema nëjë, dejë të nishë. Edhe qaqë. Edhe qaqë. Po, i ka bo ajo, i ka bo. Lapidim që nuk pritët diçka e mirë prej tyne. Po, kjo është edhe si loj politike, po na duhet mi marë serioze këtë po. Se po, mi au thonë po. Se edhe për rastin e këtë në kriminelve që hinë këtu në Mitrovicë, të në kohën ju kanë thonë, qërë që jënë ka përgaditën, na kema ki hinë zhvillume, me. Ajo është shumë profesionale. Edhe të në kohën ju kanë thonë edhe Evropë, se botë ju kanë thonë, qërë marë se ka përgaditët, ishë kur kërësiti, o, ta në pobre, Coca-Cola, sa hi ke punë. Tash, duhet mi marrë edhe na bukur seriosisht se është para përgaditje. Na derit bëhet paqa me këta, edhe paqa mu bo, mu në nënshkru senet, ta alajnë të babes.
Pa bez, bre, na kem pun me kojshit, pa bez, bre, me. Ta, vis me s'me mujt, se përsa shkrujnë ta e thonë, po, asi, deljoa e pun, po. Na duhet gjithë tash, edhe shëqyr, marzot, që populli shqiptar mon nuk ka kufi. S'ka kufi, është kufi administrativ, formalitet, nuk ka kufi. Edhe imi përbasht, po, mos mi hubre, mos me besu Shqipnia, mos me besu Shqipnia, nuk beson, po përfasus të tyne. Mos me besu në tabre, e kanë po, është e vërtet që këta, një konë një 50 vjetë në byllu në fërë. Këta nuk kanë pas punë me ta. Mas shlirimit, gati që e hopën një farvije që nuk në besojshin neve shumë. Nuk në besojshin neve shumë, gati besojshin ma shumë anej. Të bua ta propaganda, shka po bëhet. Kur i kanë pas senë, që qka është të ndodhë, duhet më nalë bre me, jo me bo politika me ta, absolut, hisë këta, duhet Evropë, Kosovë edhe Serbi. Kosovë, Serbi duhet me pru marveshe për ndryshe, nuk ka qka mu përzi kur kështu, jo Balkani, jo, por, jo, jo, bin poshtë ato, nuk banë, se na i njoj mas miri këta, kem jetu me ta. Ta kom thonë edhe i natë, bre burri, edhe babalarë tonë na kanë thonë që, o, oh, moni mërë, që ajnë i shliru, me ta se jenë pa besën, hik mërë se, o, ko, koha juve atëherë, ta shë kem ndryshe, kem hesë për para. Jo, bre, si ju erë, në kuti, në shtekesh e bonat vetën, në prejnë. Kështu që edhe presidentja nuk e ka keqë, nështa, po me mujtë, Jo, na duhet me konë të gatshëm çdo herë. E vërtet. E dina, na mos i do mos na gjenerota ju në dina me qëfar armiku kim. Po, e vërtet. Po na format e ndryshme që ka mundësia e me të boshet ban. Si në politikë, si në ekonomi, si pajsumir as ushqimin e ty në me morë. Sa aty të bujnë shërë ata. Jo, bre, ato të apelu, kanë apelu bëllë, moni, po jo bre, se edhe aty të helman. Edhe aty pacit diçka me të pengue. E marën në fabrikë, thëtë që këtë kontingent më shku për Kosovë duhet. Edhe ti, thë po, edhe të qetë një smimë shumë të lirë, merre, po të helmanë. E ku me ditë që ka ti qetë? Pa të helmanë me fëmi, ose të stelirizanë, ose të bëndi shka. Pa të pabesja, në avdo. Shumë. Me këtë angojmë edhe i lajmë. Deputeti Gjerman Serbis, mëzga një për spastremet njek në Kosovë, bashkëpuna për Banjskën. Mëzga dishmëria e Serbisë për të bashkëpunuar me autoritetet e Kosovës për hetimin e sulmit terrorist në Banjsk në 24 shtator 2023 nga para ushtara këtë sardë dhe në vend të kësaj të lavdëroj autorët është kritisisht e papranueshme. Remek Gjermoni, ju ka drejtu, të Gjermoni autoritativ, ju ka drejtu të ka thonë mësraj, së më spëjtë thonë mëzgë një, për mësraj, ka thonë se nuk mu e zbe sulmi në Banjskës. Se shqip që shqithonë bre me këtë i vendi poshë zotën se marron. Boja. Sa ty shkon boj një herë aty? Po, boja, se aty i farë kishe, i farë seni, na e kem pas bukur lërgë për i deqoni atje, imi shku dhe në Mitrovicë, për imi këthy. S'na karo fërë në shkua, që ashtu e boja, që e farë boje, që tash ja u ka qelë sytë, krejtë e Evropës e botës. Që nuk është qeshtja veç e Serbisë aty, po është mas pidim, fuqit e mëdha, Rusia, qëta. Po, me thonë një Gjerman, politikan, autoritativ, me ju drejtu bashkë në këtë formë, është bukur privilegjë. Se në vërtet e kanë pa që këta veç rajnë. Në vërtet e kanë pa që këta janë shumë pabesë. Se mështë përseritën një qindë herë. Po, është shumë e mirë e pranushme, kur këtë thëtë, në Gjermoni thëtë, se na pidim, na ja u kemë që mesajin krejtë botës, po këta i kanë pa vetë tash. Këta i kanë rajtë edhe këta bremik, i kanë rajtë edhe Evropian, e nga i rajnë për gjithë ditë. Qëtu i thëtë, po, mirë me nxes, i thëtë, mirë me nxes mbromi. Mbromi i thëtë, mirë me nxes. Kështë e qëditëshme të këta. Është një dishka fort e mirë që këtu në Serbi nëse izolohet.
edhe unë po kam qef, as një marrëveshje mes me pruhë hes me ne, as me kërkan ata hes, as me Evropën, as mes me inu sankcione as Rusis. Dhe ta izolon, bre, që atë, prim van, dhe ta izolon populli dikush për të në vetë, populli se duran, rëpnin. A i ka majtë në Verozja 50 vjetë atje, po me gazep, kur janë shliru mik, krejtë botën e kanë marrë. Se s'kanë pas kontrol, s'kanë ditë qka ka botë për të qati vendi. Vitit 80, 70, 80, ata hala me gomarë se i ka izolu. Dhe 74, dhe 74 shtetet i shku paralel të shtetet e Ballkanit. Jugoslavije, Shqipnije, krejtë i shku paralel. Po, ka ndryshu politika, nuk ora njëri. Ka pas arsye, s'ka pas, nuk du me hiu në asfel, se historian dhe njërës të meqen me t'lapsit e shëshitin në këtë punë, po e ka izolu popullin e vetë. Të thënë, familje ja u ka kryu që dikush, pe 3-4 antarëve të familjes ja u ka kryu që një me konë më shku me raportu atje. Që ka përfolën, bramjën, mëngjesën, gjyqditëse, familje, bob, djallë, gru, ja u ka kryu që ashtu një sistem i të mërshëm. Kur shpërthuj në dimë, u kapën në për ata tele, në për ambasada të Evropës e të botës, u kapën e hinë në për ambasada, shkëshin nonat të tele, ato hajtë, debitë, mi shkun ata. Gjysa do më të ndetje, do anë, do këne, shkun. E kanë bo bukur do vjetë, që mi marë vetëm. Do dhe të shtatën mi ko bo luftë atje, se o shkun i njëri me një kufer pare, me 2-3 milion, s'ka pas euro atje, dolara, që si pare të rusit, që si pare të rusit e ja u ka shti i fitilin, i në ardhë krejt depot i kanë gjbendë. Se s'ka ditë ka e në ardhë piramidat, e manë mandi. Jo. Piramidat o miki jam, jo. Piramidat o shku dikush i ka gjujtë, një 2-3 milion që aty, sa me i qu dhejnë që atë farë sketerën, që atë farë të merri. Edhe këta, dhe të izolon, mos pranojnë heqë bre kur gjo, është e mirë këta mësë me pranu kur gjo. Dhe delajnë fushata atje se i ka dhe një 2-3 ditë fushatë, dhe delësat mundët, dhe të thëtë Kosova, Serbije, dhe të thëtë qka të donë, mos të pranon heqë, mos të tinon sankcione, se së faktorë, Serbija i nëjë sankcione, bo me jetë si vetë, dhe të arrethon gjatë, dhe lënë gjatë, i hasmu më me kretë këndë ka ku finjë është i hasmu. E një njëri që është i hasmu me kretë këjshi të vetë, nuk kanë faj këjshi e bërburë, po ka aj vetë. Sajës është i përshtatës. Abdullah, du me pido si ujtë olpe, se Belival hajsh ujtë mirë. A ty të bëfë, mirë. Pe zemrës në mollë e të gollokit për dalke. Mirë të bëfë, bre mikë. Këtë farë, punën e Gjermunit që ka thunë Abdullah se Gjermunia, është mikë i vjetër e shqiptarëve. E dina gjithë këtë. Edhe, është, superfuqi në Evropë Gjermuni, që i ka kaldru këtina Sërbis nuk mund është timo me mshef këtë farë, me masku këtë punën e bojës atje. Se këtë buta pëtën që ajo është e inicume dhe ordën pej Sërbija, para ushtarak të Sërbis e kanë bërë. E kanë financuë, e kanë bërë norme të porë, të këtë ata edhe sot pej divdojnë ata se mirja, dhe me këmirja këni bërë. Edhe qyrë për Abdullah, që so vjetë ta me këtë farë spastrimjet ne këtu na akuzunë eve, a i ma mven vitet të të dhejta shpëngullja serve malazezve për Kosovëve. Qa kem hek me ta? Vetë e kanë posë shtetin, vetë e kanë posë për shtetin, vetë, po ku kem posë në takot me shpëngullja ta. Me shpëngull. Si ka shpëngull kur kush, Abdullah. Po dhe sot, drejtat që i kanë minoriteti serbë në Kosovë, asë një minoritet në bëhet nuk i ka. Kusho të i shpengull, ata janë të privilegjumë, morin poga edhe për bëgjitit Kosovës, edhe për Serbis, rrimë s'paguin, kur, ujë, tatim, ja, ata janë qytetarët privilegjumë për i kredve. Edhe apet bojnë probleme e bojnë të nërë. E kështë në nënshkru i farë marveshje? Me këtë elektrosever... E kanë nënshkru një farmarveshe, kështë e mjanis për vitit 3 janë e me pagu, e? Po që 20 e Sovjet pa pagu, ajtë dy pesaporti këna dhona, por rrim të ja pagu edhe atyne.
Me porët e una. Mik. E një kërbë Abdullah të thonë që nuk shkon kjo punë gjithë kështu me qytetohet rranet pore, dyte, kësio farë pune. Ne t'ja bodhe këtë drejtë arshqiptore të preshevësit, bujanurësit, edhe me dvegjës një qyshi kanë sërbë në Kosovën e t'i kina ata. Pa ta për ditu ja shlyu adresat e ata jënë të bo presion me shpërngull shqiptarët. Jo na me shpërngull shqiptarët. Vërtet është, me metodat ndryshme. Qëto bra Abdullah që ispe hëtë dikush atje e më quë me thonë. Edhe, jo, mare kanë thonë. Edhe në kështë sigurimet, edhe në Evropë, me thonë, në të kemë e drejtate. Edhe shqiptarët në Lugina atje, edhe një kësë Serbisë, që shi kanë sërbë në Kosovë, në tjenë barabat me ta. Me këta, së pava, ministrin e kulturës i shkun pej në atë lokalin Panda, që i kanë vëra këta fmine vetë. Fmine vetë i kanë. Po, e muaj me anë mirë këtë. Në atë merë atë, që i kanë bëha skenar se këta, që shka bojnë ta? Ta bojnë skenar me vëra fmine vetë. E me thonë që ti më shojmë. Për jetimet e disa qytetarëve aty, bukur shumë qytetarë, ka kanë refyë ata mik o konë të mërshme me një, qëfar torturash kanë bo në ata njerës pa fajshë. Veç jënë qëllu që aty. Jënë qëllu, për i kanë pas shpia që aty. Kanë pas shpia që aty. Kanë pas shpia të bërë mikë që aty, në hi i kanë marë njerës i cukur me i marë me dur lidhë. Edhe sapon ju kanë dhonë ma hongër. E kom një refimin e një prej atyne, që i kanë që denë që me ndu një. Sët, një shku kanë vendosë plakën aty, e ju kanë galzu krejtë bosë që këta janë ata që i kanë vrafë minë në vetë. Me javlon që e kanë bu shqiptarë. Me javlon shqiptarëve, ata e kanë bu atëherë me javlon shqiptarëve me bo krime. Edhe si pretekst me hitë një popullatës aty. Popullatës, edhe po, edhe sët e kanë vendosë atë plakë, mërë bukur mirë që e kanë vendosë atë plakë aty, me që të dijen tëme. Po pse, arsyja është pse ajo nuk duhet mu harru. Qëfar skenar është dopt atë liga i bojnë ta? Cili shqiptarë hinë me vro thmi? Kush e vret thmi në vetë? Kush e vret thmi në vetë? Kush është tinë thmi në vetë në loj mi vro? Ja, na se bojnë. Ja, shqiptarët ju, ja, se nuk e banë. Ka njerëz të lehtë që bojnë gjithë shka, po shqiptarët nuk e bojnë ja, bojnë atë skenar ashtu. E tash, tu me këndë kemë punë na, e përmena jo rasisht, ku po dënë përte edhe ma shumë se sa Panda, e veç me maldërtu njerëz, e me vëra shqiptarë, e me nëzit sa ma shumë rrejtje, e me bo. Këta i kanë dresirat, këta herët, loj prej vitit 81. Bob, këta bablok jenë ka punojnë, qysh me i rritë serbë, minoritet, një 0.1% janë kur gjohet, e mi sundu një 90% shkëtu, shqiptarë. Kanë dhone, kanë boje, deri në ardhë vitet e 90-a që ardhaj ka sapje, ka fshi gjithë shka ka bo, që ka gjithë për parën e ka fshi. Ardhë për Shkosovë ka palë, si vjen kesë, se duhet më shprej, po ardhë aty, e dim shka ka bo krejt. E tashtë njëjtën rrugë e kanë këta, që përveqë edhe për deklamojnë, për shdo ditë e ki, për shdo ditë e ki Kosovën, Kosova Serbi, për shdo ditë aj tjetëri, aj farë të pulaki, me qasi, qa ju kanë thonë, se së përdu me i ma fel, të i kënun bin, e këknej, këknej, këno kongën për Kosovën. Ta janë të mërshën, brapa mësë. Që soherë më nuhën ta me Kosovë me fitu zirë. Po, bre. E thamë edhe një notë që tu. Po, po. Ne mund që ati farë patriotizme të rajshëm. Rajshëm. Po pëllota e dinë atë punë që Kosova për gjithë murën sa ti njëta i ka dojnë për dure. Po e vëllaj me zërë do konë Kosova hinën këtë farë teritori se Kosova s'ka pas bajtë. Edhe dinë ata që shukun e ty në kërë. Kur njëtën e vetë. Shukun, po. Historikisht.
hini ku dushe, del, dhe i kanë kurë t'y në asë kurë, veç që ne kanë marrë do toka që të dejtë e nishë i kemë pas me ku shumë lije me zeto tanat, i më konë, më s'ti përsëritim. Po, historion me mërë në mi bëtërure që din sa ka hukun me banume, jo në të horta, të ka hukun e banume shqiptore, si da t'in konë tuka shqiptore, këtë e din këtë punë. Bëtës nuk më një shetë Serbia, ma këto se... Valoj, me gjasë, ju ka po, ju ka po krejt i ka ndoj letat se kush jenë edhe qka inskenur në qka bojnë këta. Krejt Gjermon, për Gjermonin e pata. Po. Sa mirë, edhe tash bota amrantu. Tash, s'kem nevoj, na kem nevoj shumë. Po tash, i shohin vetë. Ta këshyri më dhe i lejnë qëtu. Oti propozon indeksem të pensioneve e skemave sociale. 100 euro e zgjidhin problemin vetëm për një vikend. Deputetin nga radhët i lidhjes demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka thënë se vendimi qeverisë për ndarje në shtesave të njëherëshme në vlerë prej 100 euro për fëmijët dhe pensionistët ka kosto prej 50 milion euro, për se prap nuk e zgjidh problemin. Alloj, Abdullah, me çdo respekt, po ju shaj një konë pushtet nuk i kanë marrë ka i 100 euro, as ka 50 euro, as ka 20 euro, po i keni marrë ju për veti. E ky bile i ka shkep nima sociale, pas a thonë ky Abdullah Hoti, për çdo respekt, unë kam respekt për do është ekonomist i mirë, po pas ka thonë që nima sociale, ka i 100 euro, i ka e për një vikend, jo, na nuk i argjojmë për një vikend, po i kem ka 4-5 mi, i marim ka 4-500 euro, e shkoj me blejmë na i harë, se o dimën 3 mujdet, e shkoj me blejmë na i harë, unë Abdullah Hoti, po i thëmë, nuk i keni dhonë ju ma herët, ka 100 euro, as ka 10 euro, as ka 5 euro. E ndash të hargjitën për një vikend, ndash mos të hargjitën shumë mirë o bo, bile një ndimë që ju ka dhonë edhe pensionistëve, edhe fëmive. Me mujtë mi shliru dorën, kë zotnia qeveritari, kryeministri jonë qështu, e me i dalë me ndimu popullit, është mirë. Këto sene, nuk, ma karune nuk e di që jënë shkep në herë. Ti e kam këshyrë bukur fërtë, po nuk kam shka me të bo. Nëse kime më argumentu që qeverit ma hershme kanë dhonë pare për fmi, edhe për pensionera mishtu, une për të pranoj, po une nuk e di. E pak ku bona pak nervoz në Avdullajnë, që burri mirë Avdullajnë, nuk duhet me hi bashkët për i vikendë. Ju marrë në nuk e argjojmë në vikend 100 euro. Po e këshyrim aty 5 euro, 10 euro. Kur të janë 4-5 mi, shkone i merë 4-5 kila. Va që, shkone i merë harqë aty, 4-5 euro i merë, edhe e krynë punën. Nuk e më pëlqej kjo. Aje e më nuk jëtë, o aje Abdullah e pas kam njën. Po Abdullah, na Abdullah. Aje në aspektin ekonomik është ekspert i ekonomisë. Aje din këtu 50 milion veç për vitri i hargjojnë këta kismet për zutit, se si t'i kinë këta sunilon vitri javhana të pore, dhurota të mive dhe kajtë, e që ka me botën edhe një vjet tjetër, pra Abdullah, se me bo skema sociale, me rritë rosit sociale, edhe vetë popullotën e bon pasive, se për në ebë këtë do, me rëndësi është më zhvillu ekonomia, e me maru fabrika, e me maru e impion të ujë, e termocentrale që të e zhvillojnë venin, se këtë poret që jave për një vikend e me agjit këtë venin... Po edhe këta da është mi zhvillu, edhe me dhonë ka pak. Ata kanë maru, bre Abdullah, shka kanë bo? U dhe autostrada dhe kanë thonë në bozë qysh e kena rritin ekonomike, soj kem rritin ekonomike, qaq me rritë rrugat, se femene janë ryshe s'ti prenon. Por shemull, kotër e gjysë u rritë. Ekonomia që ashtë i ka rritë rrugat. Për 4 vjetë ka 4 e gjysë, so bujnë, po bujnë 25%. E në qitë kontekst, më mërë mene që e ka dhunë Abdullohi, se Vallohi nuk o keqë heqë ja u ka dhunë pensionerave, thëmive, une pajtoj me këtë. Tash imi mirë. Po, u konë mirë, bë Abdullah, këtë pore që i kanë me tupë për jaha, inflacion me avritë edhe rrugat edhe, edhe se ka shumë që i valoj me nëzi për mbjetujnë. Une i parë zjarë fiksa të apet ishë ndalë për në testa për me. Po, zjarë fiksa të për nëzi në kretë. Po, ishë ndalë apet.
Ata, është gjuna me s'me avrejt rogat aty në njërëzve, kur ka pare. Po, ky pare të pëndo këtë bremek, nuk o ka gullëzën, me kalëzu, po ka i qënë dika, ka armatimi, ka ushtria, ka... Po, anë i bradura, 50 milion i dojti për ushtri. A? E aty edhe 50 milion i dojnë për ushtri. Anë ja, jo. Nuk pe... Miro. Se është kushti i NATO-s, më bëtë 200 milion investime në... Në shtri. Shko, fol me naj pensioner, bre, mi kse s'po muj dalu në valoj, kom qe mu taku me ekranat mit, me njerës si po, s'po muj dalë atje. Me mujt me dal, e me vetë, me thonë, a je i knaqën që ti ka dhonë që to i qindere? Nuk është i knaqën. A di pëse s'është i knaqën. Se a i vish një qindë tjera i merë, edhe ka punu 3-40 vjetë që to. Si u ka pranu Përvoja punës, edhe ata, atë dikuj që ka pranu përvoja punës. Që ata që i ka qitë Serbia për punë, e që ata që i kanë punu me Serbi, e morën benzine për. E morën pëllot që ju pranu. Të thëtë, na të knaqën nuk kemi hish njëherë, kërka. Po që i ka thonë kjo zotnia për një vikend, i hargjën 100 euro, jo bre, jo nuk hargjën. Ka thonë me avrit benzijat për gjdo muj, jo vërë këtë muj me avrit. Ani, për gjdo muj, ani. Për gjdo muj me avrit. Po nuk e njeva unë që i tha për gjdo muj. Tha, po qa ki bo ti, tha, qa ki qu ti, tha, qa ki bo, tha, je mundu, tha, me bo, diçka me, ta se këta politikë bojnë, bre, mik. Po nuk i bo kur gjo se për i vikend i hargjën 100 euro. Jo, jo, nuk i hargjën 100 euro për i vikend, po e këshyra i fërë dhe aty punën, i ka 4-5.000, i merë 4-5.000 euro. Një gjysë për stërë me bravo. Një gjysë për i thëtë faliminerës, Albin Kurtit, kërtarit qeverisë, për momentin. Dhe të vjenë marë tjetëri, dhe të vjenë tjetëri t'ju ebë ma shumë më mikë. Kjo për bjenë që ja ka njësë për shota, me i pagu këta që me votu të një sa ma shpe. Po, bre, dishka ka që tu. Kjo që shtu, Abdullah i bjenë ke farë punë. Anja, a e përfundojnë për sonte, me që të lajmë. E përfundojnë ato. Po i thujnë babadimër këti. Ka i herë, së në po boljaran të kom, po së në po përqejbë, Abdullah. Anja, nuk duhet me re një maje dëtë. Jo, jo. Valohi, kër e kimi e ta prenoj, ke po shumë herë ta prenoj, po kërse kimi njërë. Edhe kishe mëra këti ka pështiti, pak me jamojt pështiti. Po thua? Valohi, po. Valohi, miro konë, po pasha zotën mikë. Nuk po muj se po i dhënona me ta, po prish nga dëgri. S'po muj, asë njëherë nuk u mujt me nëzo vanë. Nuk u mujt. Qëra, Abdullah. Edhe s'ja kom njës fort, po edhe s'ko mujt. Se jëm prish. Une po du me thonë ty diçka. Gjdo kur që bën punë të mira për këtë venë, s'ko lidhe cila parti, se këtë parti të shkujnë e vine, s'o dhe ko pështit në kërë njës, a mund me ja morë këta, e kanë posta ma herët, e vjeni tjetër e merë, po gjdo një unë që bën punë të mira për këtë venë, e adën të mirë në këti venë, bele vëllë hakum ja pranuzje. E, bëfshajsh, e di bërë mikë, po na në gjirëme dhe unë e kom qefë kur të vishti. Ka pak të idhënoj, unë e ka pak, edhe, po ti e ma i matun. Që unë nuk pata me të idhënoj ty, po unë që kom me të bo ty, që ku ta përmeni Abdullah Hotin e të përmeni këta të s'ki që. Po unë s'kom shka të bëj, Abdullah i ka thonë. Valohi, Abdullahi, bëllë buri mirë, bëllë ekonomisti mirë. Mirë, bre, mikë, mirë. E thele ti këtë punë. Po, e thash, valohi, pa e njështë. E në aspektin ekonomik, si kuraj që i din këtë punë, pa kush i din më nërë. Po, bre, pa që tu s'ja kish pa qëllu, s'ja më të që tu. Pa i duhet me thonë, halo, i qenë ja u gjithonë, pa dhe do, e jo i përjargjojnë për i vikend. E harrojnë që i kanë marë. Shikus të ndëruar, me ka që po përfundojnë për sonte, na ju deshirojmë një vikend mirë, e ti keni familjet mirë, e ti jeni mirë, natën e mirë, bofshi. Natën e mirë.